Na dhe në mësafiret, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mise na vinin në studio me një ekspozit koqat veçant. Baja ki e veçant. Nita na vjen para një ove, ha? Ki qenë këtu? Qështu dyshka? Atisja ka qenë. A po, po dhe veç ka qenë për shkak galeri Shahili. Po, e ka pas ekspozitën. Nita ne kemi këtu shpesht edhe galeria Shahili ka shumë aktivitete. Ajo ekspozit ka qenë, në thënë, ka zgjatë. Një dhe dit, kështu? E tash vjen ekspozita e re që hapët sonte në Qahili. Po. Shumë artista? Jo një 23 vita. Po, ama jo në krejtë shigjetarë. Po në doke. Ama shigjetarë hërësat. Krejtë shigjetarë. Krejtë shigjetarë. Se e përbashtë, se zakonisht në ledhen përshka këtë ndonjë teme, ose përshka këtë teknikës, generatës. E temat e na shigjetarë. Shigjetarë, dhe më thonë që ka ndinë mes 29 torit dhe 21 djetorit. Po, po. Mina dhe të shigjetore, ha? Po. Dhe të djetor? Po. Prit një spirë se një brajim rrugë. Edhe me babin e një. Edhe me babin, da. Dhe më thonë edhe, të gjithë këta, prapo më interesant, qysh erdhe ideja, pse shigjetore? Ideja ka pasë babin. Po, a? Do ishme po hijet e barda. Do ishme po me krejt një djume tapet, po... Po, hijet e barda e ka emrin ekspozita e gjeni edhe në Facebook. Si e shkru në hijet e barda e gjeni edhe mund të sheni kurja fillon edhe krejt informatat. E kena po dy edicione ma hire. Të herën e par ka qenë në krejt me djumeve, nuk ka pasë në një tem caktume. Po? Po, ma ndej njej të bëj. Ideja krejt i qësaj ekspozitës ka qenë gjithë dhe rëndryshe. Ma ndej të folë, babi përbën, oke, mundëm i me bo me shigjetar. Ma ndej me minën e kena marë dhe kena bo. Dhe matë mirë se ide dhe babi që ka pasë. Po, po. Po, mdo këtë që po. Ja nesëm, i mbja dhe 23, dhe pse pakës për nga doket. Po, pak 23, oke. Mirë, tash, u përmenda ajo që është e veçantë, dhe më thonë, hijet e bardha me shigjetarë gjithë, pra. E, po, t'i pësë, kështu në horoskop, që ka thonë për shigjetarë, që farë karakteri e kanë? Ajde të si shigjetarë e kanë? A, unë e për herë të partë tash, kom fillu në një gjithë për horoskop, së më ka i pësu me harët. Prej ekspozite si më mirë. Edhe qëfar karakteri e kishe? Gjithë qëka mirë. Gjithë qëka mirë. Gjithë qëka mirë, seriosisht. Mirë shumë. Në është ta një të adim pak më shumë, pra. Gjë njerës ma të lirë, është për presenëve që kom një dzu. Artista. Artista. Pjesa ma e ma dhe artistave që kam bërë evolucion në artë, i janë shëgjetarë. Shë. Po ka dhe ka nëktarë, ka dhe politikanë. Bile, bile së dhe ka ditë linjën Gustav Eiffel-i, që i ka bukullën Eiffel-i. Po, dhe gjitha ato urat e është njoftën për ato konstruksionit. Po. E veta që i qëndrojnë frimës e kejtë. Po, e është interesant se vjen prej mitologjisë greke, që kam përdorë si simbol centaure, pra gjysë njeri, gjysë kafsh, i kam ande lullet me fatë, që është lullet djeli, nëse s'ga bëj, është guri tërkez, që më ndej... Njyra më bukura. është njyra vjollëse, më ndej është dita me fate t'yne, e ajtja, që rasësht nga ka qëllu e ajtja më konë ekspozita. Dhe mirë shumë. Në të tra, mundemi përmend gjithë, ka shumë artist? A i din përmend? Ka, po, po. Kemi edhe në Facebook i keni gjithë, po mundemi përmend tash. është Mina, është Qipe Kamberi, Isali Musa, Erush Fazliu, Mirsad Ljushtako, Kasiopeja Namumeska, Tanja Tanevska, është Mediu Duti, Rafael Martorelli, Andi Golja, Gjën Delfysa, është Emir Pjohava, Kushtrim Balaj, Kushtrim Balaj, Umit Inaci, është DJ Strela ka me bo muzikë, sonte, ka me bo muzikë edhe Emiri. Strela është shigjetarë? Po, Strela, Strelëtë. Edhe DJ-në, edhe këngëtarën, e kemë shigjetarë. Kredi këna shigjetarë. është Emiri një zemë, zë bendit. One i shpeshore, one i kom bledhë. Shkjo, unë për zemë pak. Shumë artist, shumë teknika, apo jo? Pas kem edhe artist muzikor, jo vetëm që ekspozim të artit pamor. Po, kam u konë si nej, nuk kam u konë ta me ekspozit, kam u konë feste artistave. Po. Njerëzit vinë, mi festu festat e fund vitit, me pun të artistave në mures që jenë të virun, asë jenë shigjetarë. E përveç sonte, dhe më thonë, kanë mundësi për ata që s'munden më ardhë, sonte munden me pa dhe në më ardhë, në ditët tjera, po, zgjatë ekspozita është regullë të kështu. Po, ekspozita zgjatë deri me 15 janar. Mirë shumë. Edhe mënën me vizitu prej orës 4 deri në 8. Po, është ma mirë me shku sonte.
Po, se ka një. Se më me pina i ven. Jo, kena dhe sponsora, është bira Prishtina. Pranto, vena se kamë napru. Është uji rrugova. E kemi edhe qebari. Qebari. Okej. Ma ne kena dy bëstudjën se na ka bu printime. Po, pja vlej kam shku. Ministria Kulturës, po, mirë kam u konë. Edhe kam u konë mirë, edhe kam e pas shumë artist, edhe mundën me diskutu që ka rreth artit, edhe muzikë pas ka prej shëgjetarëve, edhe rreth shëgjetarëve. Nëse janë shëgjetarë, shumë një këshu, një a keni diskat për mështë. Jo, mu i marë edhe tjerë, edhe tjerë. Po, së të dhe mështë për ata që janë shëgjetarë, mi po, shëgjetarët. Jo, ideja e shëgjetarëve ka qenë se përfundon në vitin. Po. Edhe mëse edhe me bo një nej të festave fund vitit. E Mina, çfarë punime masi je këtu për të pyesur për punimet e tua? Çfarë punime ke më prezantu? Un e kam ciklin e nusave. Mhm. Edhe janë nusat ato prezant. Janë shëgjetarë edhe ato. Apo. Shëtar si janë nusat, apo? Jo. Muj me kanë qëfare do. Po, më në dhe binjaka më kanë. Po. Për shambë. Ose virgjëresha. Mirë, kjo ishte ekspozita e shigjetarëve, pra, e përgaditur nga një peshore. Ita Qaili, në galerin Qaili, fillon sonte është nora 7, apo? Nora 7, edhe gjeni në Facebook e keni. Hijet e Bardha, festa e artistve shigjetarë. Ta shvazhdoj me parashkimin e mutit, me gjendën.